Bashkë me zëvendësministrin e Brendshëm Besford Lamallari do të flasim pak tani për zyrën e Europolit që u çel dje në kryeqytet. Besfordi e ka ndjekur këtë qysh nga fillimi i këtyre negociatave, ai e njeh rëndësinë e kësaj çështje dhe do ta shpjegoj bashkë me ne. Mirëmëngjes dhe komplimenta, e di që e ke pasur të rëndësishme këtë dhe më në fund u kry pra. U kry, mirëmëngjesja dhe faleminderit për ftesën. Në fakt është një lajm shumë i mirë jo vetëm për Shqipërinë, por është lajm shumë i mirë, do të thojë, me plot bindje edhe për Evropën. E them këtë pasi e di ka qenë një proces i gjatë negociatash, goxha intensive, kthim përgjigjesh, dërgim kërkesash etj. Më në fund u realizua, hapet zyra e Europolit e dyta pas për te Bashkimit Evropian e dyta në botë, e para është në Washington, e dyta në Shqipëri. Ka shumë interes tashmë, siç jemi njohur edhe nga profesorësit e Komisionit Evropian dhe Europolit, që këto zyra të hapen dhe në vende tjera të Ballkanit Perëndimor. Por deri atëherë, Shqipëria do të shërbejë si antenë, po themi, edhe për llogaritë të Europolit, ku policia shqiptare merë përgjësi të plota dhe serioze për të bashkëpunuar më ngusht me Hagën. Dhe kur them Hagën, nuk është vetëm se lija Europolit aty, por janë përfaqësuesit e gjithë vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, të cilët janë të dislokuar në Europol, që do të thotë një bashkëpunim më ngusht dhe një shkallë më e lartë profesionalizmi dhe vlerësimi edhe për kapacitetet e policisë shqiptare. Një profesues i Europolit në Tiranë është profesues formal i kësaj organizate, pra që është agjencia e zbatimit ligjit në Bashkimin Evropian, pra policia evropiane, dhe profesues formal gjithashtu i vendeve anëtare, që do thotë ai ka detyrën sipas kësaj marrëveshje të bashkëndoj dhe të shtoj kontaktet me autoritetet vendase dhe më gjërë, dhe të përfaqësoj edhe Shqipërinë, por edhe Europolin së bashku me pikën kombëtare të Europolit në Tiranë dhe oficerin ton lidhës në Hagë, për të krijuar sa më shumë facilitete në drejtim të shkëmbimit të informacioneve, rritjes së cilësisë dhe sasisë së informacioneve të shkëmbyre, që do të thotë tashmë nuk flasim vetëm për të dhëna identiteti apo vepra penale ku mund të jenë përfshirë shtetas së ndryshëm, përfshirë ato shqiptar, por edhe të dhëna tjera si që janë për shumë profilet e ADN-s, gjurmet e gishtave, çdo e dhënë me interes e cila përbën një informacion mjaft të vlefshëm për analizat që kryen Europolin. Mjafton të themi që vetëm me datë 26 qershor të këti viti u realizua me sukses një operacion ku ishte e përfshirë dhe Shqipëria dhe ishin disa vende antare të Bashkimit Evropian. Ky operacion masiv ku arrestuan rreth 31 persona, i quajtur dhe ndryshe Goldfinger, u koordinua nga Europol. Shqipëria pati një rol shumë aktiv aty dhe bëri të mundur që të kishte goxha sukses, pasi u arrestuan thash 31 persona shtetas së ndryshëm dhe mbi 1600 kg drogë kokainë. Çfarë përfitimi është konkrete përveç këtyre që ju sapo cituat, do të ketë Shqipëria në hapin e kësaj zyre? Pra ju thatë është mbas Washingtonit kjo ide që tjetë që do thotë zyra... për nga rëndësia në aspektin e respektit që kanë agjencitë e zbatimit ligjit për njëra tjetrën. Policia shqiptare tashmë është një polici më e besuar edhe në raport me partnerët, dhe gjithashtu do tjetë edhe më shumë kontakte të facilituar për mes oficerën e lidhës, më shumë përvoja të shkëmbyera, më shumë informacione të shkëmbyera, më shumë kanale komunikimi, dhe të gjitha këto rezultojnë çojnë në atë që të gjithë duam, për një luftë më të fortë kundër krimit të organizuar dhe krimeve të rënda kryesisht, përfshi dhe terrorizmin dhe krimet të tjera ndërkufitare, që do të thotë qofshin këta grupe shqiptare apo grupe të Ballkanit Perëndimor që lëvizin në rajon, që operojnë për trafik ndërkombëtar të drogave, njerëzve etj. Mos harrojmë që kjo vjen si lëvizje gjithashtu bashkë me në shkrimin e marrëveshjes me Frontex. Sërish është hera e parë që Frontex vendos të dislokojë trupa jashtë Bashkimit Evropian. Që të dyja këto marrëveshje janë, dua të theksoj, janë me kërkesë të qeverisë shqiptare. Dhe në fakt ka edhe një tjetër marrëveshje me një agjenci po shumë prestigjioze të Komisionit Evropian, që është dhe Agjencia për Monitorimin e Drogave dhe Varësisën e Drogave, që janë ekspertët më të mirë
analist akademik, shkencëtar do thojë të vendosur në Lisbon, të cilët raportojnë mbi trendet e drogave në gjithë Evropën. Pra besim mund të themi që ka një vullnet, sepse ti je edhe njëri politik mes tjerë përveç detyrës si zyrtar, pra ka një vullnet, po themi, për hapjen e policisë shqiptare ndaj bashkëpunimit me këto, sepse akuzat kanë qenë gjithmonë, policia e kapur nga krimi, bashkëpunimi me krimin e tjerë, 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 ndërkohë po themi, Europoli vjen këtu, Frontexi hyn në Shqipëri, dhe bashkëpunimi është, si thua, solidifikuar tani. Tani që ky bashkëpunim do ndodhë, që ky do vi, do ndodhë patjetër për çdo vend që aspiron të bëhet pjesë e bashkimit evropian, dim kapitull 23 dhe 24, por 23-shin që është reforma, domon drejtësia, çështja e drejtësisë, Shqipëria ka ecur përpara me reformën drejtësi. Diçka që nuk ka ndodhur në fakt në vendet rajonit. Dhe kjo është përshëndetur si një rast unikal dhe është për tu përshëndetur në momentin e tij për problematika dhe pikërisht nëse kapitulli 24 ka të bëjë kryesisht me çështjet e krimit, zbatimit ligjit etj. Dhe edhe në këtë hap të gjitha këto nisma çojnë si më thën ujë në këtë kanal, që do të thotë i lehtësojnë shumë punën e Shqipërisë në momentin e negociatave. Këto dy kapitull janë kapitullet më të vështirë në fakt që çdo vend ka kaluar dhe kanë marrë shumë kohë. Shqipëria ka përparuar me këta. Unë kam qenë realisht shumë i lumtur që për fal edhe eksperiencës time të mëparshme dhe për të kuptuar rëndësinë e këtyre marrëveshjeve, në fund fundit ajo çfarë secili duhet punoj është eksperiencën e tij ta shfrytëzojë në drejtim të ngritjes përmirësimit të sistemit. Që do të thotë, fal rritjes bashkëpunimit, fal dislokimit të më shumë ekspertëve, shkëmbimit edhe ekspertëve të përkohshëm, do thotë që sistemi jo vetëm hapet, por bëhet më i fortë. Që do thotë në çdo moment sistemi punon dhe vetë. Është por shumë, nëse flasim për shkëmbimin e dhënave, si gjumë të gishtave, profilet të ADN-s dhe të dhënat të mjeteve, është një marrëveshje që ekziston në nivel evropian, marrëveshje e prymit. Tashmë Shqipëria negocioi dhe ka kaluar në parlament, ka ratifikuar një marrëveshje të ngjashme me 12 vende të Evropës Jug-Lindore, ku 6 janë të Evropës pra Bashkimit Evropian dhe 6 të tjera janë të Ballkanit Perëndimor. Dhe çfarë mundson kjo marrëveshje që në moment që një shtet antar i kësaj marrëveshje kërkon për një gjumë gishti, ajo bëhet, kërkimi bëhet automatik, nuk ka fare ndërhyrje njerëzore në sistem dhe sinjalizohet që në shtetin për shembull Austri, i cili është antar i këtij vendi, ka akses në databazat tona kriminale, po them. Ashtu dhe ne kemi akses në të Austri dhe çdo vend tjetër. Ne jemi këtu sa do ndihmojmë pikërisht kjo zyrë dhe tërë informacionet që ajo do të infiltrojë në zgjidhjen e mjaft të çështjeve që janë ende të pazgjidhura nga policia shqiptare. Sa do të vi vërtet në ndihmë? Patjetër që ndihmojmë, pasi e gjitha në fund ditës vjen për tek sasia e informacionit që ke dhe sa i aft jetë të analizosh këtë informacion dhe të ndjerësh të dhëna me interes për hetimin penal. Ti do të thotë ka shumë informacion të ruajtura dhe në databazët e policisë së shtetit dhe institucione të tjera, përfshi dhe shërbime inteligjente, por ka dhe informacione të tjera që mund të bëjnë pra meç përputhen me informacione të pjesme që gjenden në vende të tjera anëtare. Dhe në moment që ku këto si forma një puzzle bëhen bashkë, bëhet dhe dosje penale dhe suksesi i për goditje një grupi është i garantuar. Mund të themi vetëm që po të shikosh statistikat e viteve të fundit, si në drejtim të shkëmbimit të informacioneve, pra përmes kanali Siena, që është kanali i sigur që përdore Europoli. Ashtu edhe në drejtim të operacione, Shqipëria vërtet ka shënuar një rritje që është pa dyshim, është treguesi i shkallës lartë të profesionalizmit të policisë së shtetit. Vetëm gjysmën e parë të këtij viti kishim më shumë operacione se sa vitin e kaluar dhe sigurisht fal tashmë dhe këtij hapi të ri, këtij lajmi të mirë pra për hapjen e zyrës së Europol në Tiranë, padyshim këto vetëm duhet të rriten akoma më tej. Mirë, ishte informacion besoj i nevojshëm, ndërkohë zyra ka filluar besoj të jetë gatia është procesi funksionale. Është funksionale, shumë mirë. Dashur Lamallari, zonë zotrin, zonë ministër i brendshëm është marrë me këtë hapje të kësaj zyre të Europolit në Shqipëri, prandaj ishte njeriu i durur për t'na treguar për rëndësinë e kësaj zyre. Ne do të themi pasi shkojmë fotot e kësaj vite me shkrimtarin Ylli Daliçka, i cili ka një super libër të sapo nxjerr, do të flasim pak për të.